Zonja dhe zotrin, përshëndetje, mi sërdhët në emision e fundit për vitin 2013. Këtë atmosferë festash në kërkim të një personajji special për të bërë më të bukur atmosferën e këtyre ditëve në familjet shqiptare, ishte e vështirë, por e gjetëm. Këmë të gjenim ndryshës një personajji cili ka luajtur 73 herë për ekipin përfajsues, e durisht ka dalë kampion me Dinamo dhe Kupën e Republikës në fillim të viteve 90-89-90, saksish dhe ka marrë kupën me Panionios, ka marrë titullin kampion me ekipin e Olimpiakosit, ka qenë një avukat mbrojtës për çështjet shqiptare, për emigrantët në ekranet televizive greke, pikrisht në ato vite të vështira. Sot, Foto Strakosha është për një rrëfim ndryshe në Sportvip. Foto, përshëndetje, miserë dhe në Sportvip. Përshëndetje, Altin, faleminderit për komplimentet, shpresoj që ta justifikoj në ekranin e çdo familje që po e ndjek këtë emision. Është bukur sepse është atmosferë festash, të shkëputëm nga familja. E di që je tradicional dhe nuk do të dalësh këtë ditë, ishte e vështirë, por të falenderoj që erdhe. Dhe unë të falenderoj me kënaqësi, po i vetmi akt është ta justifikoj atë komplimentin e bukur që më that pak më para që ti jem i pranueshëm dhe i këndshëm për çdo familje që e ndjek këtë emision. Okej, ke qenë me kohë, shkojmë direkt te foto e parë, ju lutem. Oh. Shofim foto një dyminator dhe në përgjithësi besoj se do që të flasëm për atë që përfaqëson qytetin cilin unë linda dhe u rita. Po, në qytetin e Memalijës, ku emri qytetit njifej me njifej më shumë, sidomos nga emri i Minierës. Mirë po, do më lejosh të shtoj këtu se ajo qytez, ose për neve nuk ishte qytez, se ishte goxha qytet në atë kohë, aty lindën dhe u formuan dhe më patën rritje shumë personazh të rëndësishëm për Shqipërinë. Qoftë në humor, qoftë në sport, po dhe në shumë aktivitetet të tjera të jetës. Po, është qytetin në të cilën unë bëra hapat e para. Vërtet ishin të vështira, por ishte rëndësia dyfisht, sepse thonë dhe unë kam vërtetuar në jetë se nga vështirësit, bësh dhe njeri u me njërë. Në vitet e para ju keni punuar pikrish në Nëntok? Po. Ishte në vështirë? Shumë. Është e vërtet që unë nuk kam bërë punën më të vështirë, si shikojmë edhe në fotën që më tregove. Po jeshtë përballur me rrezikun? Po, me intësi unë do të them se me vagonat në cilat qoja drut për ata njerës, drut e prodhimit, e thoshin i gjuhën e Minierës. Ke pas frikë kur ishën e Minierës? Shumë njerës e në ditë sot me mbin jetën edhe sot. Në fillim me thënë drejtën, po ishte goxha e frikshme. Mirë po me kalimin e kohës, ishte dhe e ndjenja që, sepse ne kishim atë favor në atë kohë, sepse unë luaja me ekipin e Minatorit në Malijaj, te Pelenës më mbrapa, ku na jepnin mundësin që sa më shpejt t'i qonim që të mbaronim atë detyrë që kishim për të quar drut me vagonat në Minierë, atëre ngeleshim të lirë për të arritur për të kapur stërvitjen. Dhe ditë pas ditë, ndjenja e frikës, sigur e kalon të pak më tepër ajo ndjenja që të kapë stërvitjen. Dhe agroni atje punon? Po, është e vërtet, dhe agroni dhe shumë të tjerë të cilët kanë arritur suksese, po dhe agroni ka punuar dhe ka punuar goxha. Thonë që ka qenë dhe lojtari mirë? I mirë ka qenë për disa kohë, po më i mirë akoma u bë për atë që arriti për punë. Shkon shpesh në Memalijaj, takon ata njerëz që të kanë mbështetur, i ka harruar? Nuk i kam harruar. Shpesh herë i takoj, vite më mbrapa shkoja edhe më shpesh. S'ka ngelur shumë. S'ka ngelur?
Në qovë se do bësh rrugën për të shkuar në Memalijaj, pas I kalon urën për të futur, për të kaluar në qytetin e Memalijaj, I qytet është ndarë për gjysëm. Shumë prej atyre njerëzve të cilët ne jemi rritur, fatkeqësisht ndodhen në kraun e djathtë ku janë varezat e qytetit. Ju ikni nga ky ambient dhe shkoni diku tjetër, pasi luani me Memalijaj në futboll, e shikojmë foton e radhës, ju lutem. Shkoni tek botë e trofeve. Po, këtu besoj se filluan ato hapat e para për të ndërruar, se vërtet kisha pasion dhe dëshirë për futboll, dhe sidomos për pozicionin në cilin unë luaja për portier, por deri aty vërtet kisha ndërroja, mirë po te ky ekip, ekipi Dinamos, fillova të besoj se me gjithmonë kam aftësi se mund të ëndrat e mija mund të bëhen realitet. Shkova në një nga ekipet më të mira në ato kohë në Shqipëri, e ekipi Dinamos, pa ta fatin e madh që në vitet e para ishte një ekip me gjithmonë shumë I mirë, arritëm të fitonim dhe kampionatin dhe kupën e Republikës në vitin 89-90. Se shkollaj të bësh double, gjithmonë? Jo, me gjithmonë është e vështirë, po them se ai grup, ai ekip, ata lojtarë që përbënin pjesë në ekipit, ishin me gjithmonë lojtarë me nivel të lartë. Zgjodhëm këtë foto, jo se ishte më e bukura, po kishte kupën, kishte edhe këto fletat e lavdërimit diku, aty që nuk kanë ikur. Dhe pikrisht jeni këtu, jeni pas demollarit, janë dorezat e tua që duket, akoma nuk ishte krijuar I portreti I portierit të madh. Strakosha. Kam nostalgji se thatë edhe fjalën doreza. Te ekipi Dinamos fillova të vesh doreza, se deri para se të shkoja te ekipi Dinamos, ishim me ato dorezat e saldatorëve, të cilët ishin me Blue Jinx dhe merrnim raketat e pingpongut dhe hiqnim atë lëkurën që është në kohë kriza dhe e ngjisnim për të përdorur për të duken pak si histori të pabesueshme, por ka qenë vërtet. Foto gjithmonë ke pasur komplimente si një portier I madh. Duke se futbollin e ke filluar pak vështirë dhe do të thonë nuk e fillove atë akademin siç e fillojnë gjithë portierë duke filluar me ekipet zinxhir, ishte pak e vështirë. Do më falësh, po për të vërtetuar këtë se sa e vështirë ishte, jo vetëm gjatë gjithë periudhës që luajta futboll, unë e kuptova dhe e vërtetova se sa mirë do ishte në qofë se do kishim punuar me një sistem si qëtë pak më parë, gjëti ishte me akademi, ekipe zëngjirë, po dhe nga në teknike, themë se do ishim bërë pak më të mirë akoma. Unë këte e kuptova kur e lash futbolin dhe kur fillova të ndjek kurset për trajnerë. Ka ardhur një profesor nga Coverciano, I cili në bënte orë dhe mësimit për portier, dhe aty kuptova me gjithmonë se sa na kanë munguar nga ana teknike për të qenë akoma më të mirë. Thatë që ishit me faqe lunit për kraj emrave të mëdhenjë të futbollit shqiptar, Demollari, Vata, Ferko, Tajo Dinamo dhe në tërsi. Ishin me gjithmonë kaq futbollistë mëdhenjë mund të luani në brej ekipet mëdha të Evropës, ke parë futbollistë këti nivelit, pak të në si Demollari? Unë në qofë se do filloj të them emra, jam i bindur që mbaroni misioni. Jo vetëm mbaroni misioni, por mund të harrojmë dikë pa qëllim, se me gjithmonë kishte futbollist me vlera shumë të mira. Fatkeqësia e madhe ishte atëre që nuk mund të largohesh nga Shqipëria. Them se ka qenë numri një. S'ke parë akoma? Nëse, më falë, nuk mund të gjykojmë në kohë të ndryshme lojtarët të cilët luanin një periudhë përsa I përkiste ati futbolli, dërsa tani është bërë futbolli shumë herë më I vështirë, sepse është më I vështirë, sepse është dhe më I bukur akoma. Numri një për kohën atëherë. Po, për mua, po. Shkojmë në një foto tjetër.
Kjo është historia e dhimbshme e Shqipërisë. Më kujtohen vitet në të cilat gjithë shqiptarët mendonin si të largoheshin për një të ardhmë më të mirë. Duke mos marrë parasysh qoftë edhe jetën e tyre, se si do arrinin. Shumë nuk vajtën dot për të detë. Është vërtet. Pak para kësaj periudhe, kisha dhe unë fatin që u largova nga Shqipëria, për të vazhduar profesionin cilin kisha zgjedhur, për të vazhduar atë që kisha dëshirë dhe pasion, futbolin. Ëndrrën e madhe, dhe ju përshkruat njëtët, kishtë njëtën histori, peripeci, aventurë? Them se të gjithë të cilët ikëm në ato vite, kishtë ato vështirësitë e veta, ishte qoftë mënyra se si do iki, qoftë mënyra se si do përshtatem, se si do, sidomos hapat e para kanë qenë shumë të vështira, më besoni. Vërtet është ndoshta mirë të rrim edhe t'i kujtojmë se ato na bëjnë edhe njerëz më të mirë, se kur kthehen kokën mbrapa është mirë që të kujtosh se cilët kemi qenë dhe si kemi vuajtur. Se kështu merr dhe vlera më të mira, më pozitive jeta dhe kundrejt njëri tjetrit. Edhe unë kisha vështirësitë e mia duke shkuar për 6 muaj në ekipin e Janinës. Në fillim, unë isha nisur për të shkuar në Athinë me të drejtën, mirë po aty sa e morën vesh që isha futbolist dhe pjesë e ekipit kombëtar në ato vite. Erdhëm dhe më kërkuan dhe neve pa ato një orit e kohës si ishin të përshtatshme. Jo vetëm menaxhimi, ne nuk dinim rregullat elementare, ne nuk dinim çfarë ishte kontrata. Sinqerisht. Ne nuk e dinim që futbollisti që jetë pjesë e një ekipi duhet të ketë kontratë me atë ekipin. Këto nuk e dinim. Nuk ne kishim mësuar. Morën lapsë dhe firmosa? Është e vërtet, po. Mora një stilo, më dhanë një stilo laps dhe firmosa. Nëse çdo moment ndoshta dhe i gabuar dhe vendimi i gabuar ka dhe atë pozitivitetin e vet, sepse vendosja ime në fillim aty në Janin më bëri që të filloj të jem të njihem në opinionin sportiv në futbollin. Edhe të kërkon Ethnikosi Pireu që shkon më pas në Pire. Jetë me që jemi në atmosferë festat, që të ndryshojmë pak atmosferë, të japim pak më gëzim, kartolina qonë merë, e qenë tradit e bugur. Shumë e bugur, për këtë doja ndoshtë atë, them se ka qenë shumë tradit, shumë herë më e bugur, sepse qoftë edhe... Se mesajët ta një që janë kësoj që të shojnë. Në krasim, jo, po kartolinat e bën njëri unë që ti kushtohet, dhe më thënë, e bën seriosisht atë që e njësë, një urim, pamjen zjedhjen, shkon e blen, është një dedikim, është një proces, ndërsa, jo, tani, jo vetëm mesajë thjesht, më falë, sa ke telefonin, ke 100-300 emrat të regjistruar, e bëjnë forward, e njësin të këtë gjithë, po të njëti mesajë. Për qenë kartolin, a i që do cilë të kartolin, do ishe me i knashë. Shumë, edhe tani, me thënë drejten, këtë ma tha një miku im, se unë mundohesha të ktheja përgjigje, më tha një miku im, ej, foto, jo të këtë gjithë do këthesh përgjigje, kur nuk të shkruen me emrin tënë, dhe sinqerisht, kur përdorin dhe thonë foto, uroj, gëzuar vitin e ri, aty mundohem dhe unë t'i këthej përgjigje, sepse në qofë se i nisin të këtë gjithë, është thjesht për t'kaluar radhë. Vetëm përshëdur formale, nuk ka të diçkan brënda. Me jetë, ne kemi përgatit një kartolin për ju, me foto, me imazhe nga karira juaj, mbasë kjo do jetë kartolina më e mirë për foto strakoshën, inserti ju lutem. I used to rule the world.
Në këtë atmosferë kartolinash. E lezeshme, falenderit. Pikrisht ne shkojmë në një tjetër foto për të parë një tjetër moment të karierës. Ky është Pireu në Athinë. Plot vërtet nuk kam jetuar këtu te kjo lagje, por ishin dy ekipe të cilat 2 vjet tek ekipi i Ethnikosit dhe 4 vjet tek ekipi i Olimpiakosit ku përfaqësoheshin nga kjo zonë këtu nga kjo lagje Pireut. Nëse 6 vjet nuk janë pak, vërtet ekipi i Ethnikosit 2 vitet e para nuk ishte në ato nivele të larta në ato vite. Por ishte për mua ajo shkalla që më duhej për të ngjitur akoma më lart. Dhe e respektoj dhe gjithmonë ngel në kujtesën time si nga vitet të cilat më dhanë mundësinë dhe më krijuan besimin duke luajtur të dy ato vitet tek ekipi Ethnikosit, më dhanë të drejtën pastaj që të më kërkojnë ekipet të tjera, dhe pas Ethnikosit shkova tek ekipi Olimpiakosit për 4 vjet. Sepse kishit një performancë shumë të mirë tek Ethnikosi dhe të shkoje te Olimpiakosi në ato vite ishte për një shqiptar ishte shumë e vështirë. Ishte, megjithmonë ishte goxha e vështirë, edhe sidomos edhe tek ato dy ekipet se kur je komshi edhe po shumë është derbi me është po është janë dhe shumë kundërshtar me njëri tjetrin. Megjithatë them se ndoshta isha edhe më pak me fat. Të luash për Olimpiakos. Çfarë është për çdo futbollist në Greqi? E them se në Greqi me gjithmonë ekipi Olimpiakosit jo vetëm për në Athinë, po për gjithë Greqinë është... është maja? Është. është maja. Kishte... Nuk e din, që se do përdoja në një fjallë tjetër, do të dëshiroja që se ka fjallë më modeste, po për në Greqi, po ishte maja. Ishte emocion të luje për ta, të mbroje portën e një ekipi shumë të madhë? Ishte këtë gjahë. Edhe them një nga arsyet në të cilat pavarësisht se në vitin e 4-t ku unë vazhdoja të kisha kontratë edhe një vit me ekipin Olimpiakosit ishin disa arsye me ardhjën e një trajneri. Më le të lutem të shikojmë një arsye, ja shikojmë foton e radhës si lutem. Besoj këtu do në dilnit. E kuptove, po. Është trajneri Bajevic, Dušan Bajevic, një nga trajnerët më të suksesshëm në ato vite në Greqi, qoftë me ekipin e Ethnikosit, qoftë me ekipin e Olimpiakosit. Më jam mësuar në jetë me gjithmonë më tepër të kërkoj, të jem kërkues ndaj vetes time, akoma nuk dua të gërmoj të di se cilat ishin arsyet, po them se unë duhet isha më këmgullës dhe duhet isha më... Në basë kishe një të keqe që ishe shqiptar dhe trajneri ishte serb. Ju se thoni këtë, po shumë gazetarë janë referuar të faktit. Jo, unë nuk do të doja. E di që e këtë vështirë? Jo për shkallë të vështirësis, o thashtë dhe pak më para, unë do të doja se qëfar ishte ajo që të bëja vetë që ta bindja që unë duhet të luaj. Luaj të shumë pak deshje me dhe. Bajevic ju ka kërkuar të AEK-u më parë. Ka qenë Bajevic ju ka kërkuar. Dhe kam frikë se një nga... E di që dojë thoi e këto, po... Dhe kam frikë, me që e thatë, kam frikë se një nga arsyet
që nuk patëm, nuk u ngjitëm shumë, është kjo, sepse para se të vinte tek ekipi Olympiakosit, një vit para, mua më kërkonte tek ku ishte tek ekipi AEK-ut. Unë nuk shkova tek AEK-u dhe shkova tek Olympiakosi, kur dy vite më mbrapa vjen tek Olympiakosi. Thonin ishte një person që po t'i thoje njerë jo, do e kishe shumë të vështirë karrierën. Paktën nga reagimet e lojtarëve, qoftë ti pishje njerë qefin mbas kjo. U a them me bindje të plot që në ato vite kishte fituar një pushtet të jashtëzakonshëm në futbollin në Greqi. Pakt, le të kujtojmë pak momentet si luanit futboll në Greqi, mbas performancat e tua me Ethnikosin ka qenë të jashtëzakonshme, pikërisht ndaj AEK-ut dhe Dušan Bajevic, sinqert ju lutem. Μπαλιά του Βασιλόπουλου για τον Δημητριάδη, αυτός άφησε έξυπνα και έρχεται ο Βόσο Μπατίστα, θα περάσει αμέσως τον Αλεξανδρή, το σούτ από τον Αλεξανδρή, εκπληκτική απόκρουση από το 300, η πρώτη μεγάλη ευκαιρία του αγώνα για την ΑΕΚ. Καραγιάννης που βρίσκει χώρο, πέρασε στον Δημητριάδη, αυτός και πάλι για τον Καραγιάννη το σούτ, η εκπληκτική απόκρουση από το 300 έρχεται εκεί δυνατά, ο Σταματής και ο 300. Αποδεικνύει τη μεγάλη του κλάση. Παπαϊωάννου από τα αριστερά, η σέντρα από τον Παπαϊωάννου, ο Δημητριάδης εδώ. Ο Χόρτσας εκεί μπερδεύτηκε προς το παρόν, υπάρχει κάποιο κράτημα. Υπάρχει κάποιο κράτημα στον Αλεξανδρή, τελικά ο κύριος Ναζίρης λέει παίζεται. Μια παλιά εδώ, ο Μπατίστα, πολύ ωραία. Το σούτ από τον Μπατίστα, εκπληκτική απόκρουση από τον 300. Βλάχος, 300 σωτήρια για μία ακόμα φορά. Βλάχος. Θα κάνει το σούτ, γίνεται η κόντρα, το 300 μπλοκάρει έξω. Ελεύθερος και δυνατός της απονιάς όταν το βρίσκεις φέρα. Shumë pritje, dëgjoja komentatorët greqët në komentet e tyre tashmë thonin edhe një tjetër Strakosha tregon klasën e tij të lartë. Me superlativa. Është mirë, okay. Kjo i përket të kaluarës, më bëhet qejf i qërim edhe i kujtojmë se ndoshta ky është momenti edhe kur takohemi me shokët të cilët kemi luajtur futboll në ato vite që i kujtojmë. Por me gjithë mund më bëhet qefi që në ato vite, sidomos pas kësaj ndeshje, ishte trajneri i AEK-ut, Serbi Bajevic, deklaratën e tij ishte që me superlativa për portier për mua në atë ndeshje, cilin na pengoi dhe kanë humbur kampionatin nga ai rezultat i asaj ndeshje. Më bëhet qefi që gjetet një këngë shumë të bukur, jo vetëm për na interpretimi dhe na muzika, po dhe nga fjalet. Flet për Shqiponjën. Dhe Shqiponjë thot vdes në ajër. Duhet fluturuar, duhet fluturuar. Ka qenë mirë. Okej, ne shkojmë, shikojmë një tjetër pamje, lutem. Spitali, duhet. Dëgjuesh është aty duke u transportuar, ka një problem serioz. Në karjerën time kanë qenë dy momente me gjithmonë të vështira. Në që ose do e rendis për në shkala e vështirësis, po është e vërtet në që ose ka vënd shpreja që të më prisje dorën nuk më dilë të gjak, ishte kur kishin ndeshjen në Kret ndaj Greqis, kur rreth 7 orë para se të zhvillonim ndeshjen, në orën 1 të drekës, ndeshja ishte në orën 8,
Μου τηλεφωνούν γκρουάια νούσια δε μου λαϊμρών për qunin i cili ishte rëzuar nga një lartësi shumë e madhe. Nga një 10 metra lartësi. Nese, shqyqyr zoti, në qofë se do të doja që të kujtoja këtë moment, ja kam për falenderit një miku familjar, një miku shumë të mirë, doktor grek, të cilin e njifja s'kishte lidhje me momentin, por u gjend pranë familjes time që në momentin e parë, dhe ishte i vetmi të cilin duke qenë pranë fëmijës tim në spital, komunikonte dhe më jepte zemër, me thënë drejtën se unë u hutova dhe nuk dija se çfarë, se si të veproja. Okej, okay, Foti, më thonë që kemi kaluar çdo lloj limitit të reklamave. Do na thosh gjithë historinë se çfarë ndodhi pikërisht në atë ditë vështirë të jetës tuaj. Shkojmë për publicitet. Jemi sërish në Sport VIP, Foto Strakosha, 73 performanca për ekipin Kuqezi, ka hulur shpesh që penat e portës për kombëtarën tonë. Natyrisht ka luajtur me Olympiakosin, duke shpallur kampion Greqie, ka fituar Kupën e Republikës me Panionin, rezultate me gjithmonë të jashtëzakonshme për një portier në ato vite. Ndërkohë, historia jonë ngelet tek një moment i vështirë, para ndeshjes Greqi-Shqipëri në Kret, kur djali juaj u rrëzua dhe gjithë media greke bëri një krijoi një atmosferë shumë të vështirë para ndeshjes. Gjithë thonin është mirë, është keq, radio, televizionet, gazetarët që flisnin. Shtator pikrisht para asaj ndeshje në Kret. Dola dhe nga karakteri im, Biles, se filluan të më merrnin në telefon. U detyrova mbylla telefonin dhe Biles kam bërtitur se merrnin edhe tek telefoni i hotelit. Nëse gazetarët donin të bënin punën e tyre, po ka momente që nuk respektojnë gjendjen në të cilën ndodhen kushdo qoftë person. Megjithatë, atë që nisa pak më parë të tregoja ishte se ka qenë moment shumë i vështirë për mua. Të të rrezikohet fëmia dhe të zgjedhësh ti këtë ndeshjen. Por, ua them sinqerisht, nuk është asë tua të shesë mënd se bëra në i patriotizm, asë bëra në i gjithë, bëra me ndërgjegje të plot, por vërë se ua them publikisht se të ky vendim më ka ndimuar jashtë zakonisht a i doktori që u thash pak më parë. Ju garantoj që djali ishte mirë? Më garantoj, më tha që ka një goditje në kokë, ishte një të qarë, edhe në pjesën e legenit. Mi po fjalet në cilën më tha, ato më bërën më tepër që të vendosë. A ka qenë ndeshje madhe që keni luajtur? Ishte ndeshje me gjithmonë në unë gjatë ndeshjes për nerva të forta. Për nerva shumë të forta. Gjatë ndeshjes nuk kam qenë nuk jam në gjendje të kujtoj që po tek ndeshje kam qenë atë stadium prandaj. Tek e di Altin. Të ka ndeshje, ishte e vërteta, e shprejo që o thash pak më parë, që të më prisje dorën, më thonë shokët, mërë tifotosike duruar, të kanë hedhur, sepse të ka e fush ti e di shumë mirë, se ku janë tifozat në basë shpinës. Prandaj u quan në Kret që të kryoj një atmosferë, sepse ndeshje të Shqipëri-Greqi ka që një derbi i bërse. Fjallet e ti doktori të desha ti, më tha që në qofë se i kishe për detyr një herë për të luajtur me ekipin kombëtar, tani e ke të dyfisht në tha mua, sepse dhe Zoti ta shpëtoi djalin. Doktori ishte grek. Doktori po ishte grek, ishte një miku im familjar. Dhe me gjithmonë të këshu bëra. Foto ka qenë një periudhë shumë e vështirë për ju, mbaj mend disa reportazhe me Kalin e Trojës, gjithmonë krijoi diçka para ndeshjes Shqipëri-Greqi. Altin, të lutem, ndoshta qoftë edhe populli shqiptar, publiku, po dhe shumë njerëz e kanë dëgjuar këtë histori, dhe me gjithmonë më vjen zorë, sa ri dhe kujtoj. Si ke përbëllë? Por, ama, duhet ta përmbledh me, ndoshta me pak fjalë, shpresoj
të mos gjendet, sidomos asnjë njeri në botë, po sidomos futbollist mos gjendet si në atë pozicionin tim. Nuk doja lejoj asnjëri që të luaj në kushtet njëjta si kam luajtur unë. Kur jeton në Greqi dhe ti e di shumë mirë, jam përpjekur, nuk them se çka kam arritur, jam përpjekur për të mbrojtur të drejtat njerëzore, duke qenë afër pranë mediave dhe pranë televizorit, ti e di shumë mirë se ke jetuar atje, për të mbrojtur të drejtat e shqiptarëve dhe për të bindur mediat shqiptare për parandeshjeve, sepse unë atë bluzë të cilën më ka respektuar, bluzën e ekipit kombëtar, do e respektoj duke luajtur ndaj çdo kundërshtari. Ka pas spekulime. Fatkeqësisht, sepse futbolli... Çfarë ndodhte, qoftë ishte një gabim njerëzor dhe ti kthej top. Siç i ke gjithë portret. Jo, më fal, mos. Jo, është skandal. Skandal. Sepse kur kthehem në Shqipëri dhe ndodh kjo që më thatë juve që kali i Trojës, do të thotë që unë isha në qendër të vëmendjes. Një gabim im do ishte rrethana të krejt, do flisnim krejt ndryshe në këtë moment. Ndoshta do flisnim edhe deri tek njeriu i shitur. Prandaj do thash pak më parë që nuk do të përfundojmë, nuk duaj të. Nuk do të. Mirë, atëherë, më që nuk do të shikojmë disa pritje spektakolare me kombëtare, nuk e ke bërë gabimin, ke bërë pikërisht pritjet ndeshin me Greqinë. Shikojmë insertin dhe jemi sërish këtu në Sport VIP. Vështirë që të ruash ekuilibra duke jetuar në Greqi, duke luajtur për Shqipërinë, shpeshër sulmet e medias greke, nga ana tjetër spekulime nga ana e gazetarëve në Shqipëri për kalin e Trojës. Si ke mbajtur tani? Një minutë. Si ke arritur? Të them se dëgjohet pak mos edhe megjithmonë dhe unë e gjykoj kështu tani. Mos s'është ndonjë kusht di çfarë. Por ato momente ka qenë shumë e vështirë. Shumë e vështirë se unë do të them se sa logjikshme është ta pranoj dikush sot. Shohim që
Jo vetëm që të luash futboll në një kampionat në një shtet edhe të jesh kundërshtar me atë shtet. Por tani shohim që gjithsekush zgjedh për kë kombëtare do që të shkojë të luajë. Atëherë ishin kohë të tjera. Ndërsa ishin kohë të tjera. Prandaj them që ka qenë dhe vështirë. Ndërsa unë do t'i them vetëm një fakt. Këtu ka dy vëllezër që luajnë futboll njëri kundër tjetrit. Ka ndryshuar korat. Ka ndryshuar korat. Do desha të ngelemi pak prapa, shpeshherë, jo vetëm për sport, po në ekranet televizive Elene, ju keni qenë protagonist, ose në një farë mënyre, më lejo të them, avokat për shumë ngjarje që ka ndodhur për shqiptarët në vitet 90 e këtej, shqiptarët e parë, ishit zëri, që thonë të shqiptarët, Altin, juftonin gjithmonë. Altin, me gjithmonë, tani është shumë e kollajt. Ti jetosh në Greqi, me atë lloj gjykimi që kishte Greqia në atë kohë, unë isha në kanalet televizive e ftuar në luftën e Kosovës. Foto mos harroj që u vran një njerëz se festonte se fitoi Shqipëria. Një tifoz është e tmerrshme tani, fiton Shqipëria, del në rrugë dhe vritet. Kishte momente shumë të vështira dhe doja apo s'doja unë mediat greke tek unë donin që të gjenin mënyrën për të komunikuar. Me gjitha të thash pak më parë, them se nuk kam bërë ndonjë heroizm, kam shprehur ato mendimet dhe idetë e mija, them se dhe këte kam vërtetuar nga respekti që kanë treguar gjithë shqiptarët që jetojnë në Greqinë. Bëjmë pyetje para se të lunit me Shqipërinë, ju kam bërë oferës të lunit me Greqinë? Para se të lunit me kombëtare. E kanë shprehur, e kanë shprehur. E kanë shprehur, mundet që të... Po, e kanë shprehur. Sepse ju keni pas origjinë greke në një diçka. Po, ka qenë trajneri i cili ka qenë në Amerikë, që erdhi tek ekipi i Arit, në kombëtaren greke në atë kohë. Jeni shpallur dhe ndër tre portierët më të mirë të 10 vjeçarit në Greqi, Vancik i pari, ju i dyti, portieri Atmaxhidis i kombëtares greke ka qenë në vend tretë, ju e keni kaluar aty dhe me që origjina juaj mendoj që e largët mund të shërbente, këtë luani për e? Në ato vite, jo për të justifikuar për vendimin tim, të them vendimin ishte ky, por në ato vite jo, kanë qenë fjalë boshe, sepse nuk mund të luaj e dot. Unë isha që në fillim pjesë. Shtypi spekulonte, majmë. Okej, është e vërtet. Kishin dërshirë. E shprekte, po, e shprekte. Me që origjina mundet luaj, mundet... Edhe vetë trajneri në të ko e kishte shfaqu në një emision sportive, dhe prandaj dhe media kishte marrë shkak nga... Kishin spekuluar. Okej, ndryshojmë pak tem, atmosferë, shkojmë në i tjetër foto. Jemi brenda aktualitetit tani. Altin, do më lejosh, tani me gjithmonë, jo se ndryshoj unë jam ky, që jam këtu, por më pëlqen në jetë, ashtu si u a thash dhe në fillim, që më bëhet qefi që rrimë dhe pokujtojmë vitet e kaluara bashkë, ashtu si që kur ndodhe me shokët e mi, me ish futbolistë, ose me shokët e moshës që kujtojmë vitet e kaluara. Dua që të marrë çdo gjë e cila ka qenë, unë e gjykoj që ka qenë pozitive në ato vite. Unë e kam shirë, për mua kam baruar. Unë dua të arrij sukses me këtë profesion të cilin e dua dhe jam i përkushtuar. Okej, po shumë tifozës kanë qef, ju kanë bankën e memorjes, të kujtimeve të tyre dhe nuk duan të fshin gjërat e bukura. Okej, falenderit, u thash që në fillim. Okej, krijohet respekti për atë çfarë ke bërë. Unë, u thash pak më parë, në moton time, që nga momenti i cili lash futbollin të luajturit, unë jam përkushtuar tek ajo detyre e bankinës që po më tregoni dhe foton juve. Është e vështirë të jesh trajner foto? Dikur një trajner holandez, duke pirë kafe në hotel, për para një ndeshje, filloj të më ngacmon të dhe më thot, të ke emocione, më thot mua për ndeshje në sotme. Dhe duke e parë me një mënyrë, profesori dhe më qa thua, si s'kam emocione, kënë ju emocione, ne do luajmi, them futbolistët. Ha, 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 qeshi me një farë ironie, dhe më tha, ti ke emocione, vetëm për mënyrën se si do luash ti vetë. Unë kam emocione
për 18, kaq kanë qenë atje, për 18 lojtarët se si duhet që të fitojë ekipi. Dhe është e vërtet që jo vetëm për emocionet, por vetë detyra e trajnerit është shumë herë më e vështirë. Është mënyra të komunikuarit. Një nga gjërat më të rëndësishme, them tek një trajner, nuk është se sa di, sa i aftë është ai që t'u japi ta kuptojnë futbolistët, se sa i pranueshëm është nga futbolistët dhe sa në gjendje është ai që t'i marrë çka ka më të mirë futbolisti. Ju keni qenë pikrisht në ishull, në i tjetër vënd, trajnjerë, pra në Qibro, me Apoelin, me rezultate mbreslenë, se do të thosha, përsa i përket saloneve të mëdha të futbolit europian, këtë pas shansin që gjithmonë të panionis të ishit në pozita drejtuese, mund të trajnonit, mund të bëni diçka tjetër. Pse në Shqipëri, latat të reatin e krijuar gati për 2 dekadash në Athinë? Nëse nuk e di në qoftë se për disa njerëz është e justifikueshme ose për disa të tjerë jo. Vendosa dhe e kam me dëshirë dhe pasion, më dha mundësia nga drejtuesi federatës, nga presidenti, nga Armando Duka, për të drejtuar ekipin kombëtar U19. Ishte një dëshirë e fshehtë, të cilën nuk e kisha shfaqur ndoshta më përpara, por ndërroja që me gjithmonë gjithat, dhe jam i mendimin se gjithat ata të cilët duan ti përkushtohen dhe të ndihmojnë futbollin në Shqipëri, duhet ta bëjnë. Dhe unë jam një nga ata, dua që ti përkushtohem, dhe sado pak apo shumë ti jeta ndikmesa ime, unë duhet ta bëj seriozisht dhe shumë i përkushtuar. Përgjithsisht do thoja, keni bërë mirë në këto momente kur ju keni trajnuar, keni qenë afër suksesit në këto eliminatore. Altin, megjithmonë dhe për gjithë publikun që na ndjekin, është një pak e lakuar shpeshherë kjo fjala që po përse nuk u kualifikuam. Më besoni, shpresoj dhe ata do më ndjejnë shumë herë më tepër dhe shumë herë më mirë që këtë emision që po bëjnë të më dëgjojnë dhe disa nga ata futbolistë të cilët ishin sidomos në eliminatoret e Europianit në Bullgari. Them se ishim një nga ekipet më dinjitoze në grup. Më thash pak më parë që mua më pëlqen gjithmonë të korrigjojnë radh parë veten time dhe pastaj faktorët e tjerë. Po, do mundim edhe të kualifikoheshim. Unë do shkuam me ekipin grek në minutën 87 nga një gabim, nga një lehtësim i momentit. Me Slovakin, më falni, një penalti në të cilën ndeshjen e tretë na kërkoi fali arbitri që do më falni, por nuk ishte. Barazuam 1-1, ndërsa më besoni ndeshjen e fundit me Bullgarin ku ne me fitore kualifikoheshim, ndërsa Bullgari me barazim kualifikohej. Ata djemë që shikoni ju arritën që ekipi bulgar të filloj jo vetëm të vonoj lojen, jo vetëm fëmijët që ishin rreth e qark stadiumit të mos hidhin topin në loj, por edhe të shtriheshin pa shkak, pa luajtur fair play, për të vonuar lojen, sepse çunat me gjithmonë jam i kënaqur nga përpjekja e tyre, treguan me gjithmonë një kolektiv shumë me nivel të lartë. Ku shkojnë ambicjet tuaja për trajner? Shkurtimisht. Altin e kam e pasion. Dhe dua me gjithmonë që të arrij sukses. Besoj kjo është fjala, me pasion. Nuk është, me pasion mund ta kenë shumë veta. Jam i përkushtuar dhe dua shumë më tepër.
Okej, okay. Shikojmë një tjetër foto, ju lutem. Oh. Faktu bëj madh tani. Tek Lazio, rezervë në një ekip shumë e emër. Ekipin e parë flasim. Është krenari për prindin, me gjithë mund kur fëmija hecën në jetë me forcët e veta, është shkel fort në tokë, si thonë. Nuk dua ta krahasoj ato që ka arritur Thomas në moshën që është, unë nuk bëhet fjalë se isha punëtor minier, siç e pam në fillim. Unë do them pak fjalë, se besoj se veprat i takojnë Thomasit ti tregoj në fushë. Dy gjëra të cilat them se i ka dhe ajo më bën të shpresoj dhe të ndëroj se ka për të ecur. Është punëtor dhe shumë i përkushtuar për atë që ka zgjedhur pozicionin e portierit. Por them se ka dhe aftësi. Mos e ka ndihmuar mbiemi Strakosha që jetë në nivelet larta shpesh spekulohet. Po, është vërtet, është portier të Lazio sepse është djali i Strakoshës dhe është portier të Lazio sepse është miku i Glitares, drejtori teknik të Lazio. Po i kam dëgjuar këto, i kam dëgjuar shpesh. Them se emri, mbiemri Strakosha, po njëkohësisht dhe emri drejtoi teknik të Lazio, shpesh herë ka vënë pozitë vështirë. E ke pas vështirë ta fuzosh në ekipin tënd në Port këtë tjetër moment? Shumë të vështirë. Shumë të vështirë. Është e vërtetë. Në qoftë tek grupi im, aty tek ku drejtojmë tek ekipi unë të mëdhjet, në qofë se nuk do kisha ato kundërshtimet nga ta, në qofë se nuk do kisha ato përbaljet në mendime, qënja e ti të qënurit të Thomasit të ekipi Lazios, jo, me gjithë mund për mua ishte, dhe me gjithë këto pluset, pra për mua ishte shumë e vështirë. Që ta fuzësh në formacion, duhet t'jesh 200% i bindur që ja vlenë, se për do sërmuash me njerë. Dhe duhet t'jesh shumë i ftohtë. Duhet t'jesh shumë i ftohtë, dhe këtë të drejtë ma ka dhenë Çuni, i cili në marrëdhëniet, pavarësisht se ka momente që nuk ndihet mirë, por sa herë vjen i grumbulluar, kanë qenë raportet vetëm sportist dhe trener. Vetëm kur mund kemi qenë në kohë pushimi, gjithnjë vetëm në prani dhe të shokëve dhe çunave të ekipit, që mund të bëjmë ndonjë shaka për të ngacmuar me të gjithë. Asnjëherë nuk e takon kur. Jo. Është vështirë me jetë. Shkojmë në një tjetër foto, ju lutem. Baba gjyshi vitit të ri. Altino, nuk e di, po unë i përkas një periudhe që baba gjyshi vitit të ri e kishim ëndër që nga bënde dhurata të pakta, se periudën në cilën e ishim fëmi që të besonim për babagjyshin e vitit të ri. Që mund kërënim bitë e vitit të ri, ato lodrat, po, është e vërdet, është e vërdet. Gjerat në tavolinë gjithë në ato vite. Knajsia ime më e madhe, për shumë vjetë, derisa fëmijët arrinin ta kuptojnë që babagjyshi vitit të ri ishte babai që dhe mamaja që vendosnin dhuratat poshtë pemës, ishte kënaqësia ime më e madhe. Them se kjo foto është shumë domethënëse, se është ndjenja më humane, më njerëzore, na bën të jemi njerëz, sepse që të gjithë
Ndjenja e parë, ndjenja e vitit të ri është për të bërë dhurata. Qoftë edhe me këtë shkak, na bën të jemi më njerëz. Ka shumë njerëz të cilët kanë nevojë jo për dhurat, po kanë nevojë për gjërat më elementare. Bën dhurata si person? Pëlqen? Do doja të isha modest, po shumë. Çfarë do doje të merri një dhuratë nga babagjyshi 2014-s për Strakoshën, për familjen? Nëse unë them se dhuratat në përgjithësi tek gjithë njerëzit janë të ndara në dy. Janë dhurata të cilat i përkushtojnë, janë pjesë e familjes, por unë gjithmonë familjen e kam parë gjithmonë të pandarë dhe nga profesioni. Kështu që për familjen duhet që të kenë shëndetin në radh të parë, është gjë më kryesore, po pse jo suksesin e të dy fëmijëve, dhe ndërsa për në ana profesionale, po ne mbështetësit e ekipit kombëtar A të punojmë sa më tepër për të arritur qëllimin një ditë me ekipin kombëtar të madh. Po për shqiptarët, foto duke më dhënë këtë autograf të fundit, se jemi në limite, një urim, sepse jemi në ditë e fundit vitit 2013. E, nëse, gjën më të thjesht, kualifikimi. Kualifikimi. Besoj se gjithë tifozat shqiptarë këtë ndërojnë. Në profesor Nala, kush e për vitin e ri? Në radhë të parë ju uroj shëndetin dhe të jemi pak më njerëz, të jemi të dashur, në më dhënë të gjykojmë tjetrin, më me dashuri, më respekt. Më shumë dashuri për 2014. Oke, një autograf, lutem. Falenderoj që ishit në Sport VIP në këto ditë fundit të vitit 2013. Faleminderit, ishte kënaqësi dhe nga rëmë. Për ata që se pam të plot të emision, mund të shikojnë nesër në Channel 1 orën 14 ose internet, oranews.tv, Sport VIP dhe gjithë emisionet e tjera. Bote sportit vazhdojnë në orën 23.05 me Nertil Agadion dhe Gjesin në emision në radhës. Për gjithë gëzuar vitin 2014. Deri javë në ashme, kaloni mirë dhe i vitëri sa më të bukur.